Hello, përshëndetje, mirë se u rikthyet përsëri në kanalin tim dhe një tjetër video dhe në një tjetër vlog. Sot është një ditë shumë e bukur, pavarësisht se unë sa po zgjova është super vonë, është ora 12 e drekës. Sepse fundjavë, sot është hënë, gjitha këto të sënë. E fundjava isha shumë e rrallë shumë për mua, sepse isha në punë, kisha gjëra për të bërë edhe isha shumë e lodhur edhe kështu që fjeta sot gjumë për të shplodhur të themi. Dhe gjithashtu, sot është një ditë shumë shumë e bukur, sepse vjen mami, vjen mami. Sot jam një fëmi i lumtur. Ja, shumë shumë e lumtur, mami vin në dark. Edhe duhet pres. Tani fakt doja të bëja një dush, një maskë për fytyrën, edhe do dal pak për një kafe. Pastaj nuk e di, çfarë do të bëj, do të bëj pak punët e shtëpisë, sistemoj ndonjë gjë dhe do pyet Darkën pastaj për mamin, më zor pres. Kështu që shpresoj që ky vlog t'jetë i bukur dhe t'ju pëlqej, ndiqeni deri në fund. Ja ku jam përsëri mbas hapjes së këtij vlogu. Sot bëra një dush edhe vendosa këto të kësyt sepse po mendoja që të bëja një maskë në fakt, po nuk më pëlqen shumë që të bëj maskë ditën, më shumë pëlqen ta bëj në dark. Vendosa këto të sytë që jam për të hidratuar, po më duhet një zani shumë të mthaja. Edhe si më kujt të marr, kam një tek Garnier, përdora këtë. Edhe kjo thot, mask për syt. Heq ato. Ato të quen këtu. Nëjse heq do më thënë këtë pjesën e zezë të syrit, kur të fryhen pak, këshu. Këtë thot. Edhe. Nuk e me mëndë se le kam blerë, po më bëj pak që e kam blerë këtë. Dhe se kësha përdorur, dhe kësha përdorur sot. Dhe për shikoja qëfar të vishja. Për i thava pak flokët, për bëjlë se si janë tharë gjitha më njërë. Bëjlë që të thajmë pak vetë, dhe bëjlë pak pas taj skin care-in. Pak fare make-up, koha shëmë bukur ka djelë. Edhe kështu do të dalë pas taj. Vetëm për një kafe këtu afër shtëpisë, jo shumë larg edhe kaq. Nuk di çfarë të bëj për darkë, fakt sot që vjen mama. Vjen mama, jam super e lumtur. Do të më surprizë të bëj video me mamin. Do bëj vlogs me mamin, nuk e di çfarë videosh tjera, nëse ju keni ndonjë ide që unë mund të bëj video me mamin, ma shkruani. Unë sigurisht që do ta bëj. Sepse dhe mami jam e sigur që do pranoj. I vetëmi që nuk pranoj që të bëj video me mua është vëllai im. Anyway, ka mamin. Në pasan dhe një ndryshë, Edhe kështu. Po më ndajës ti si të bëj flow, këtë ti drejtoj, apo ti... Ti bëj kështu si vande. Nuk e ti. Pa e pjastra, sigur më shprish, nuk e kuptoj pëse. E di, do më thënë, ndizet në një moment, pas e fiket vetë, pas e unë duhet antet, pas e fiket prapë, do më thënë është një proces acarues. Edhe nuk po e di të një që të bëjt, nuk di një që të vesh, por po më ndoja të vishja. Më ndoja të vishja këtë bluzën e bardh, që është shumë super e thjeshtë. Kështu. Por jam shumë do shumë shumë dhe duhet të dopsohem. Po bje në depresion njërës. Anyway, duhet të ripa buk pa uj. Si më shika. Edhe këto pantalona. Këshu. Këto pa të menduar, tani, kur të pravoj të shofim, një story time. Po vendo se këto gjyre të të muri që po i shikoni. Edhe po bëja dhe video për YouTube. Kam filmuar këto dy javët e fundit, nuk e disa video. Edhe i kam lënë për gjys. Edhe kur i kam edituar, i kam fshirë. Sepse nuk më pëlqejnë. Nuk e di pse.
Ose nuk e di a ka njerëz tjerë si unë, do të thënë që i bëjnë gjërat pas nuk i pëlqejnë ose nuk ndjen shumë konfidente dhe nuk i bëjnë. Nuk e di. Edhe po vendosja këtu te mua, kisha edhe disa tjera, por u acarova. Do të thënë po më shkonin nervat atje ku s'mbanin më dhe i lash fash varja, nuk do bëj më. Sepse unë jam një tip i çuditshëm edhe unë nevrikosem shumë, nervozohem shumë me sendet. Sendet nuk bëjnë asgjë, do të thënë unë mendoj që pak a shumë unë nevrikosem me veten time. Sepse për shumë nga një veprim që unë në bëj keq ose kështu, ato gjërat nuk po shkojnë ashtu siç unë dua, dhe pse unë nevrikosem me sendet se gjëja kanë ato fajn, po ato s'kan fajn, ato s'bëjnë asë gjë. Tani do t'i heqë. Tani sa po bëra skin care-in, do më thënë kam bërë dhe kremin e dielli. Edhe, vetëm pak fare make-up-un, po bëj, nuk e di, po bëj goxha shumë kohë, që nuk përdor pudër, por vendos vetëm pak nga e pudra plur fiksuse, edhe nuk vendos pudër tjetër. Sepse nuk e di, jam gjendur mirë, nuk e di, është mirë të më bësh apo jo, do të qofse nuk duhet, nuk e di, por unë ashtu e bëj. Dhe kjo është make-upi super e shpejt, por që më duke të më ndryshoni qik. Dhe më thënë, okej, më pëlqen. Edhe pëse është shpejt. Më pëlqen shumë plashi. Okej. Flokët të kohë nuk me tharë shumë mirë. Por, okej. Dhe vlogët se kam keq super. Dhe gjithsesi këtu afër do iki një kafe shpejt do vi këtu në shtëpi, pastaj do bëj disa punë, do bëj darkën, do iki të marr mamin, pastaj që më zor pa pres. Edhe mos harroni të bëni subscribe. Edhe të ndiqni videot sepse këtë javë mamin ka ditë lindjen dhe do bëj edhe një vlog për ditë lindjen e mamit. Nuk jam keq flokët dhe pse nuk jam bërë asgjë. Tani po ikit marë mamin. Bëra tek darkën gjitha të gjërat se që pa nuk ju mora më me vete. Pastrova pak edhe po ikit marë mamin. Edhe në fakt unë isa ka qërë të shora 6:30, nërsa autobus mamit ti të rarin që të vinë orën 7:30. Por edhe pse është këtu në Firenze, është pak larg. Edhe duhet marr tramvijën dhe dua një orë gati që të shkoj. 45 minuta. Duket sikur po iki, domethënë ti je në Shqipëri, të duket shumë sikur po iki në një qytet tjetër. Anyway. So, let's go. Marr mamin tim. Sa arita këtu. Po mamin duke të vi pak më vonë, ora 7:30. Edhe duhet ta pres. Mirë që këtu ka një bar, dhe duhet të bari. Un cappuccino. Take away here.
can't find her. Where is my mom? Do you see her? Kus mami? Mami! Przyszli mami team. Mami! Powiem mami. Zabudzi lezot. Ja dam Otelia i Merdi. Hej, mirë më njësë nga dita tjetër. Ju lash djekur erdi mami dhe ja ku nga mamin. Mami, thuaj përshëndetje. Përshëndetje mirë që më thotë të Oli. Po, të mësoj unë. Edhe sa po zhjova gjumin shora 9:00. Edhe... Tregoj pëse? Të këtë gjithë të gjithë. Edhe më zërë jam pusha më ndjenë mami që ti kem papim kafe në aty jashtë edhe më stopim të të shpia. Edhe tash i do ikim e që jam pusha më ndjenë, se nuk donte. Edhe do ikim të pimi kafe më në fund, po kam të rëmoj pa e pa mamin. Do me thënë, okej, do e pimi kafe në këtu në shpi. Por, okej, me që e sot është kafja e pale të pimi jashtë, tash. Edhe... Tani do bëjm pak skin care-in e mëngjesit. Edhe... Nuk e ti pëse më shatërruar fytyra, kam dalë njësa puqra. Qërë. Sot nuk që ka kohë mirë. Kusht ta së shkëmi? Ja, kohë mirë. Ma? Ja, dhe ka mamin që më erdi tani. Dhe ja e lumëtur që sot do dalë është të pishka dhe me gocë. Si se jam e lumëtur me gocë? Sa e lumëtur? Me fëmite, unë me zërë po prisja dhije. Si se jam e lumëtur? Oj, finally. Mami me shdo pësuar, kam bërë trupin super mirë. Më shpër këshu si modele. Edhe unë tash jam e shdo shtë mami. Duat qaj. Oh, bo, ule, na fëllit që. Pse? Po të shusë. Po pëse të fëllit që, të ka? Unë po thë një realitet.